Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni 5 kokra qershish çdo mëngjes dhe do të zgjithni një nga problemet më të mëdha pas moshës 50 vjeçare. Qershia është një frut shumë i shishëm edhe në Shqipëri ajo gjendet me shumicë. Sezoni i vjeljes së saj ka nisur dhe zgjat deri në fund të muajit korrik. Me këtë frut mund të bëhen edhe ëmbëlsira mjaft të mira. Ato kanë kolesterol të ulët dhe janë një burim shumë i mirë i vitaminave C, vitaminës A, gjithashtu edhe acideve të rëndësishme. Por veç kësaj, qershia ka veti të shumta për organizmin dhe ne po ju rendisim disa prej tyre. Një nga vetit kryesore të qershive është të ndihmon në forcimin e kujtesës, e cila është shumë prezente mas moshës 50 vjeçare. Pasi kujtesa e personave pasi i kalojnë të 50-tave ulet ndjeshëm. Mos ju ndani qershive në këtë sezon, sepse ato shërbejnë për të forcuar kujtesën. Kjo ndodh për shkak të komponentëve që gjenden te kokrat e ëmbla, të njohur si antiocianin. Shkencëtarët kanë provuar se ky përbërës është shumë i mirë për trurin. Përveç se forcon kujtesën, qershia ndihmon edhe parandalimin e humbjes së saj. Rrit cilësinë e gjumit. Ata që konsumojnë më shumë qershi kanë më shumë shanse për të bërë më të thjeshtë në rënjen për të fjetur gjumë, gjithashtu edhe për të bërë një gjumë më cilësor. Kjo është për shkak se qershia përmban një hormon të njohur si melatonin. Melatonina është e njohur për rregullimin e ciklit të gjumit. Për një gjumë më të mirë, më të relaksuar dhe më të kënaqshëm, është i këshillueshëm konsumimi i qershive. Qershit ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të rënda. Nëse ju jeni një person që keni sëmundje të rënda, konsumimi i qershive rrit shanset për shërimin e tyre. Kjo për shkak se qershit kanë veti ushqyese që ndihmojnë në luftën kundër të gjitha mënyrave dhe sëmundjeve të zemrës. Lëngu i qershive gjithashtu është shumë i pasur me vitamina dhe minerale, ku më të rëndësishmet janë vitamina A dhe vitamina C. Kjo lëngë përmban vitaminën A, një lloj lëngu që përmban të gjitha këto vitamina, ndihmon në shëndetin e syve, hekurit dhe gjithashtu vitamina C lufton infeksionet. Qershia parandalon plakjen e parakoshme, duke edhe në lëkurën suaj freskin e munguar. Melatonina gjithashtu vepron si një agent kundër plakjes dhe ndihmon nga dalsimin e procesit të plakjes. Kjo do të thotë se njerëzit që hanë qershi mund të duken më të rinj për një periudhë më të gjatë kohore se sa ata që nuk konsumojnë. Qershit janë të njohura shkencërisht si flavonoide antioksiduese bio, i gjetur në përbërësin kimik të to. Ky flavonoid bio është dobishëm për rritjen dhe rregullimin e nivelit të pH-it në trupin e të gjithë njerëzve. Qershit janë një frut i vogël, por me vlera të larta ushqyese, ku cilësohet si një ilaç i vërtet për organizmin tonë, duke nisur nga rreziku për zemrën, mbrojtet nga shumë sëmundje të tjera të rënda. Efektet pozitive të qershive i ofrojnë organizmit ton shumë benefite. Qershit na sigurojnë nga sulmi në tru duke ndikuar në zvogëlimin e arteriosklerozës. Po kështu, sipas disa studimeve, qershit kanë një rol edhe në parandalimin e nisjes së sëmundjeve, për shkak të përmbajtjes së vitaminave dhe të fibrave, si dhe reduktojnë inflamacionin dhe lehtësimin e dhimbjeve. Nëse ju jeni një person i sëmurë me sëmundje, konsumimi i qershive rrit shanset për shërim. Kjo për shkak se qershit kanë vlera ushqyese që ndihmojnë në luftën kundër të gjitha mënyrave të sëmundjeve të zemrës. Mos ju ndani qershive gjatë sezonit të pikut të tyre, pasi vlerat e shëndetshme do të ofrojnë përmirësimin e kujtesës. Antioksidantët janë ata që japin qershive ngjyrën e kuqe. Kjo është arsyeja për sa i përket antioksidantëve, sa më të errët janë qershit, aq më shumë do të jenë mirëbërës ato për organizmin tonë. Shumë njerëz përdorin një gotë qumshti të ngrohtë përpara se të shkojnë për të fjetur, një mënyrë për të stimuluar prodhimin e melatoninës dhe për të ndihmuar veten të zbresë në gjumë. Një gotë me lëngë qershie të zeza funksionon shumë herë më mirë për sa i përket një sasie të madhe të melatoninës, duke përmirësuar kështu cilësinë e gjumit tuaj. Lëngu i qershive të zeza ndihmon për shkak të sasive të larta të tiaminës, riboflavinës dhe vitaminës B6, të cilat luajnë një rol vendimtar në rritjen e metabolizmit tuaj dhe ndihmojnë trupin që ta konvertojë glukozën në energji të ndryshme.
Lëngu i qershive të zeza, ndihmon fort trupin tuaj të marrë më shumë karbohidrate që konsumoni. Një gotë me lëngë qershi është një zgjedhje ideale kur bie nivelet e sheqerit në gjak. Përveç përfitimeve të tjera shëndetësore nga lëngu i qershive të zeza, ju gjithashtu do të përfitoni një sasi të mirë të ekurit. Ky është një lajm i mirë sepse ekuri është ai që përdoret për të krijuar qelizat e kuqe të gjakut. Nëse ndjeni vazhdimisht të lodhur, shtoni hekur në ushqimet tuaja dhe do të ndjeni më energjik. Kapsulat e ekurit i merrni vetëm me këshillën e mjekut. Tensioni i gjakut. Lëngu i qershive të zeza është gjithashtu një burim shumë i madh i kaliumit dhe ka efekte në largimin e natriumit dhe të kripës së pranishme nga trupi ynë. Kjo ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit jetik, që ndihmon në reduktimin e presionit të lartë të gjakut. Do të kemi lëkurë dhe flokë më të shëndetshëm. Për shkak të përmbajtjes së lartë të ekurit të qershit të zeza, lëngu i tyre ndihmon në parandalimin e humbjes së peshës, si dhe përmirëson qarkullimin e shëndetshëm të kapilarve, duke tonifikuar kështu edhe lëkurën tuaj. Me të gjitha këto benefite që ka qershia dhe lëngu i saj, do t'i ishte e pamundur që të mos i përmendnit ato ose t'i përfshinit në regjimin tuaj ushqimor. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Kaliumi, magnezi dhe potasi. Qershit janë laboratori natyral që promovon relaksimin e muskujve dhe kuron ankthin. Përveç konsumimit të ushqimit gjatë sezonit të tyre, për të pasur një veprim specifik stimulues, mund të përdoret edhe lëngu organik i qershive. Merre gjysma një gote me lëngë qershie në mëngjes dhe me stomakun bosh dhe gjysma tjetër në mbrëmjet vakteve. Kjo kurë e bazuar me lëngun e qershive e cila vjen drejt për drejt në traditën gjermane, mund të bëhet për 3 muaj dhe të konsiderohet si nga ilaçet më të mira për ata që vuajnë nga ankthi, si dhe mbështetjet ushqimore për terapi të kundër depresionit dhe pasojës së pagjumësisë. Lëngu i qershis është gjithashtu një koncentrat i manganit dhe një antioksidant i shkëlqyer. Një strategji ka një veprim specifik mbi ankthin, i cili çlirohet duke promovuar relaksimin e muskujve. Një sinergji që ka një veprim specifik duke përmirësuar kështu edhe pasojat që mund të shkaktojë ankthi. Të pasur me antiocianin, të cilat përmirësojnë metabolizmin e melatoninës, ato janë gjithashtu ilaç natyral për ata që kanë probleme me pagjumësinë. Ato janë gjithashtu të pasur me zakanthin, një substancë përgjegjëse për ngjyrën e kuqe dhe favorizimin e eliminimit të adrenalinës së tepërt. Prandaj, përfshini qershit dhe lëngun e tyre në regjimin tuaj ushqimor, sidomos gjatë kësaj periudhe. Përveç shijes së mirë, konsumimi i këtij fruti ka vlera shtesë falë pranisë së vitaminave, antioksidantëve dhe shumë përbërësve të tjerë, të cilët ofrojnë shumë përfitime shëndetësore, duke përmirësuar dukshëm edhe pagjumësinë, dhimbje të ndryshme dhe shkrirjen e yndyrnave. Rrjedhimisht do ndihmojë për të rënë nga pesha. Ndaj edhe dietologët përveç faktorëve të sipërpërmendur, listojnë edhe arsye të tjera pse patjetër duhet të konsumoni qershi disa herë gjatë javës. Qershit janë të pasur me substanca që ndihmojnë kundër inflamacionit. Sikurse mos mjaftonte kjo, një studim laboratorik, dy përbërës që gjenden te qershia kanë treguar se zbrapsin dhe ndalojnë rritjen e sëmundjeve. Qershit e ëmbla kanë një indeks të ulët glicemik, më të ulët se kajsit, rrushi, pjeshkët, boronica dhe kumbullat. Kjo i bën qershit një zgjidhje të mirë për një vakt të ndërmjetëm në krahasim me shumë fruta të tjera, sidomos për diabetikët. Sërish një tjetër natë pa gjumë, lëngu i qershive është një shpëtim. Pini lëngë qershie 30 minuta pas gjimit dhe 30 minuta para konsumimit të vaktit të mbrëmjes. Disa personat të cilet kishin probleme me pagjumësin u bënë në pjesë një studime me bazë konsumimin e qershive. Rezultoi se këta persona pas disa kohësh kishin nivele më të larta, një substancë cila gjenden te qershia dhe është e njohur për rregullimin e cikleve të gjumit të trupit. Veçanërisht qershit janë jo shumë të ëmbla dhe për këtë mund t'i mbajnë larg shumë persona. Ato ndihmojnë në reduktimin e niveleve të yndyrës në trupin tuaj. Studimet kanë nënvizuar se konsumimi i qershive vjen me ndihmë të personave që duan të bien nga pesha. Shoqata e mjekëve në luftën kundër Alzheimerit i ka futur qershit në listën e ushqimeve që ndihmojnë në rritjen e niveleve të kujtesës dhe kështu përmirësojnë aftësinë e trurit tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.